Gjatë 24 ove të fundit, nga ana drejtorisë së policisë së qarkullit Elbasanit dhe komisariatit të policisë në Rrethe, janë arrestuar ndaluar persona të cilët akuzohen për vepra penale të ndryshme. Kështu fal punës së kryer nga ana këtyre strukturave u bë i mundur realizimi i operacionit të koduar në ndjekje. Sa më sipër, strukturat e policisë së Elbasanit pas një pune të shpejtë hetimore bën të mundur identifikimin kapjet dhe më pas arrestimin në flagrant të dy autorëve të grabitjes së banesës së shtrasit me iniciale AP. Kështu u mor masa e arrest në flagrant së poshtasit e mposhtëm. Astrid Hysenlari, 21 vjeç. Alesha Çamçia, 29 vjeç, që të dy banues në Elbasan. Këta dy shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin në datë 29 qershor 2013 kanë vjedhur banesën e shtrasit me iniciale AP, nga ku kanë marrë 30 milion lekë të vjetra. Në cilësinë e provës materiale gjatë momentit të kapjes së këtyre dy shtetasve janë sekuestruar 20 milion lekë të vjetra.